Baba i arkeologjisë shqiptare Vangel Toci do të nderohet sot me titullin e lartë nderi kombit. Emri i tij është i lidhur ngushtë me Durrësin, ndonse qyteti i lindjes ishte Elbasani. Zbuluesi i amfiteatrit antik të Durrësit, monumentit më të madh antik të vendit, themeluesi dhe drejtori i parë i bibliotekës së qytetit në vitin 1945, i cili ngriti edhe muzeun arkeologjik dhe atë të luftës në 1959. Ideatori i muzeut të ri arkeologjik do të mbahet mend si arkeologu vizionar. Një vit më parë ai u vlerësua edhe me titullin qytetar nderi nga bashkia e Durrësit. Duke mos fshehur emocionet, pasardhësi i arkeologut gjatë ceremonisë tha ndër të tjera se ky është nderimi më i fundit që ka pasur fatin të marrë nga shumë vlerësime të dhëna për babain e tij. Ky është nderimi më i fundit që u mani në duart e mia tani, pasi kam pasur rastin dhe fatin të marrë dhe shumë të tjerë në përpara. Dhe të drejtën që tani kur marr pjesë në fillimet e këtij aktiviteti të veçantë, ndjehemi për ulur. Ndjehemi për ulur sepse e di se kujt i përket kjo, edhe të tjera që ka marrë më herët. Dhe ndjehemi për ulur gjithashtu edhe për faktin që më përzgjedhi mua që të mbaj dhe të marr me vete këto tituj dhe këto nderime të veçantë për babain tim. Një figurë që mbar të respektin dhe mirënjohjen e qytetarëve dursak për kontributin e çmuar për këtë qytet, duke dhënë një tjetër dimension Durrësit.